Vazhdim do të ndjekim bllokun e lajmeve të ditës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur sërish për aktin e agresionit në Banjsk të Zveçanit. Në krye dhe prapa këtij sulmi, Kurti tha se është presidenti i Serbisë, kushtoi se përpara janë kriminalët. Sipas tij, Serbia po sillet si Rusia e vogël. Kështu u shpreh Kurti gjatë vizitës zyrtare në Austri në një intervistë për mediumin shtetror në këtë vend, Orfën. Shefi i ekzekutivit theksoi se sulmi është organizuar nga ish numri 2 i listës serbe, Milan Rajdojčić, të cilin e ka pranuar vet ai. Ndërsa prapa këti agresioni tha se qëndron presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Sipas Kurtit, agresioni duhet të dënohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të martën në Serbi ka qëndruar emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajčak, ku është pritur nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Ky i fundit ka thënë se shteti që ai drejton është gjithmonë i gatshëm për dialog, për të respektuar gjithçka që është nënshkruar dhe rënë dakord. Siç ka thënë edhe zyra për media e presidentit të Serbisë Vučić, ka ripërsëritur se Serbia avokon për deeskalim, paqe dhe stabilitet, të cilat janë të nevojshme për të siguruar mbijetesën e serbëve në Kosovë. Ai shpreson se procesi me tutjeshëm i dialog do të çojë në rezultate. Gjatë takimit të sotëm, Vučić ka insistuar në formimin e asociacionit dhe janë diskutuar temat e tjera të rëndësishme në kuadër të dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, thuhet në njoftimin e presidencës serbe. Ndërkohë, emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajčak tha se në Serbi ishte për të diskutuar hapat të mëtutjeshëm në dialog me presidentin Aleksandar Vučić dhe Petar Petkovićin. Diskutova rrugën përpara në dialog dhe hapat të mëtejshëm të nevojshëm për zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit, ka thënë Lajčak në platformën X. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian dje kanë mbajtur një takim bashkë me ministrat e jashtëm të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në mesin e tyre dhe ministri e punëve të jashtme dhe diasporës së Kosovës Donika Gërvala, e cila ka kërkuar nga bloku evropian që të reagojë më shpejt ndaj agresionit të grupit serb në Banjsk të Zveçanit më 24 shtator. Në këshillin e ministrave të jashtëm të BE-s u kërkova kolegëve të mi që të reagojnë qartë dhe me shpejtësi ndaj aktit agresiv të Serbisë nga 24 shtatori, në mënyrë që të parandalohet përshkallëzimi i radhës. Ne kemi nevojë që BE-ja të rimendojë dhe të rivlerësoj politikën e saj të sigurisë, ka thënë Gërvala në platformën X. Po sa i detaje lidhur me këtë takim ka bërë edhe shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell, cili ka qenë drejtuesi këtij takimi. Ai ka thënë se BE-ja dëshiron që të avancojë integrimin e rajonit në vendimarrje evropiane, duke përfshirë politikën e jashtme dhe të sigurisë. Vendi Ballkanit Perëndimor është në BE, ka thënë Borrell. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag ka filluar dëshmin Shevçet Kabashi në procesin gjyqësor ndaj thaqit dhe të tjerve. Kabashi ka thënë prokurorisë se nuk mund të bashkëpunoj me ta, me arsyetimin se dëmtojnë shumë njerëz. Deklaratat e Kabashit erdhen pasi prokurori i ZPS-s e pyeti atë rreth deklaratave që i kishte dhënë gjatë gjykimit të Fatmir Limajt. Një vetur është djegur në mëngjesin në së martës në Leposavić. Mediumi Kosev raporton se vetura është nën kryetare së komunës e Leposavićit Dragana Miletić. Zëvëndës drejtori i policisë në veri veton Elshani, tha për Gazeta 10 se një pjesë e vetures është përfshirë nga flakët. Si pas ti, kjo nuk lidhët më çështjen e konvertimit e targave. Ndërsa rasti është duke u hetuar nga policia e Kosovës ndaj këti rasti, ka reaguar presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka thënë se ky veprim është kriminal dhe ka për qëllim të përhap frikë serbët vendas. Djegja e veturës së nënkryetares së komunës së Leposavićit, zonja Dragana Miletić, është vepër kriminale që ka për qëllim të përhap frikë të serbët vendas dhe të pengoj integrimin e tyre në institucionet e Kosovës. Autorët të këtij akti frikacak dhe të nëveritshëm do të përballen me drejtësinë, ka shkruar presidentja në platformën X. Kryetari i Sindikatës së Policisë së Kosovës, Imer Zeqiri, ka konfirmuar se ende nuk ka një ditë të caktuar për takim me kryeministrin Albin Kurti. Takim ky i paralajmëruar për këtë javë. Ndonse pratë që të ketë rezultate nga takimi. Ai thotë se nëse nuk merren parasysh kërkesat e policëve, do të veprojnë si sindikat varësisht se si u kërkohet. Ai më tej shtoi se të gjithë policët janë të pakënaqur dhe se kërkesat e tyre janë të ligjshme, të kamotshme. Zeqiri theksoi dhe faktin që ata ende nuk i kanë pranuar shtesat për siguri, si dhe theksoi rëndësinë e kërkesave që sipas tij mbeten të njëjta si që janë pagesa shujtës, udhtimi larg vendbanimit ose t'ju sigurohet transporti.
Kryeministri, si mas informatave që i kam më ne, ka caktu për këtë javë, nuk e ka caktu ditën se cilën ditë do të mbahen takimi. Dhe sa i përket kërkesave, jo vetëm për njësinë lojtare, kërkesat janë edhe për pjesën tjetër të policisë, për gjithë pjesëtarët e policisë Kosovës, sepse me kushtet aktuale të gjithë pjesëtarët e policisë Kosovës janë të pakënaqur, prandaj kërkesat tona janë për të gjithë pjesëtarët e policisë. Një person është arrestuar të martën në Viti pasi dyshohet se po fuste mall të kontrabanduar përmes rrugëve ilegale nga Maqedonia e Veriut. Në komunikatën për media bëhet e ditur se vlera e mallit të kontrabanduar, e që është proteina të llojeve të ndryshme, është rreth 18.000 euro. Me 13 nëntor të vitit 2023, njësia e të skforcës në lindje, gjatë zbatimit të detyrave sipas autorizimeve policore për parandalimin, identifikimin dhe arrestimin e personave të dyshuar kryes të veprës penale, ka ndaluar një automjet të cilin në drejton të i dyshuari mashkull kosovar, me inicialet R.T, tek i cili gjatë kontrolimit e mjetit janë gjetur të ngarkuara 23 paketa me mallra suplemente, proteina, të llojeve të ndryshme me peshë rreth 210 kg, me vlerë sipas tregut rreth 18.000 euro mall, për të cilin nuk kishte asnjë dokument mbi prejardhjen e tij, i cili dyshohet se ishte kontrabanduar përmes rrugëve ilegale nga Republika Maqedonisë së Veriut në Republikën e Kosovës, thuhet në njoftim. Bëhet e ditur se lidhur me rastin është kryer edhe kontrolli në një lokacion tjetër të dyshuar, por nuk është gjetur sasi e mallrave të tjera. Të gjitha veprimet rreth rastit janë ndërmarrë në bashkëpunim me Prokurorinë e Shtetit, ku me urdhër të prokurorit kompetent, malli dhe automjeti janë dërguar në terminalin doganor dhe Uibardh. Dhe rasti trajtohet tutje në procedurë të rregullt. Lëvizja Fol ka kërkuar nga qeveria Kosovës të përmisoj konsultimin dhe angazhimin e palëve të interesuara në procesin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Përmes publikimit të raportit, si mund të përmisoj Kosova konsultimin dhe angazhimin e palëve të interesuara në procesin e negociatave për Bashkimin BE? Fol e konsideron të domosdoshëm demokratizimin dhe zhvillimin e shoqërisë civile si parakusht për integrime evropiane. Qeveria Kosovës tenton të organizojë mbledhje të strukturave të stabilizim asocimit pa konsultime paraprake me shoqërinë civile dhe palët të interesuara të tjera të interesuara. Kur organizohen takime konsultime me shoqërinë civile dhe aktorë të tjerë, shpesh ato bëhen afër datës së takimeve dhe normalisht që është të lë pak hapësirë për të ndryshuar agjendën dhe për të dhënë kontribut nga ana e palëve të interesuara. Veçanarisht, shqetësuese është mungesa e përfshirjes së aktorëve të tjerë përpos organizatave të shoqërisë civile, duke pasur parasysh se MSA-ja është do thot një marrëveshje ekonomike dhe tregtare dhe sektori privat nuk është plotësisht i përfshirë në këtë strukturë.